Çfarë është prekst Albania? Jeni inxhinier? Hidraulik? Grafik designer? Ofroni një shërbim apo punë të çfarëdo llojshme? Prekstalbania.com. Regjistroni online duke krijuar profilin tuaj dhe do të rreshtoheni më një herë në listën e ofertave. Kërkoni një profesionist apo shërbim dhe nuk dini si ta gjeni? Prekstalbania.com. Portali vetëm shqiptar ku oferta dhe kërkesa takohen. Mbështetur nga Fondacioni Shqiptar i Zhvillimit të Kapaciteteve Lokale.